Me propozimin e grave këshilltare të Vlorës, antare të këshillit të Qarkut dhe me mbështetjen e veçantë të kryetarit Ervis Moçka, Neymaru organizua këtë të njëjtë aktiviteti sensibilizues në Tetorin Roz. Gjatë një interviste të dhënë për televizionin 6+1 Vlora, kryetari këshillit të Qarkut Ervis Moçka theksoi se kjo iniciativë do të shtrihet në pothuajse të gjitha bashkitë e Qarkut. Moçka thekson se grat duhet të sensibilizohen për të kujdesur për shëndetin e tyre, pasi jeta vlen. Faktisht, me vërtet një iniciativë interesante, por do të falenderoja dhe do të përgëzoja këshilltarët që e iniciuan, pra këshilltarët që e propozuan këshillin e Qarkut, këshilltarët e Vlorës, këshilltarët e gratë Vlorës, dhe normalisht u mbështet nga të gjithë këshilltarët. Ne morëm thjesht masat për ta vënë në jetë këtë iniciativë dhe normalisht do të vazhdojmë me këtë iniciativë gjatë gjithë muajit tetor në bashkitë e Qarkut ton, pra në gjithë pothuajse në gjithë bashkitë e Qarkut ton, për të sensibilizuar dhe ndërgjersuar sa më shumë gratë të kujdesen për shëndetin e tyre, pasi mbi të gjitha jeta vlen. Kryetari i Këshillit të Qarkut Ervis Moçka tha se institucioni që drejton është mbështetës për të gjitha iniciativat që janë në dobi të komunitetit dhe shëndetit të vajzave dhe grave. Ne jemi mbështetës për gjitha iniciativa dhe mira dhe që vënë në dobi të komunitetit dhe sidomos si punë e kësaj që vënë në dobi të shëndetit dhe jetës njerëzve. Ndoshta herë të tjera kanë munguar propozimet apo dhe idet dhe ne du të jemi të gatshëm që një idet mirë si punë e kësaj të mbështesim gjithmonë. Në Himar veç aktivitetit sensibilizues gjatë kësaj të njëjteje janë kryer edhe depistime falas për të gjitha gratë dhe vajzat në ambientet e qendrës shëndetësore. Kryetari i Bashkisë Himarës Vangjel Tavo theksoi se ky është një muaj sensibilizues për të gjitha gratë dhe vajzat për kontrollin dhe depistimin sa më të hershëm të kancerit të gjirit, por jo vetëm. Tavo shpreh kënaqësinë e tij që Bashkia e Himarës mirëpriti këtë aktivitet për shëndetin e grave dhe vajzave. Është një aktivitet në kuadrin e muajit tetor, muajit roz që quhet, që është një muaj sensibilizues. Gjithë këto aktivitete janë në funksion të sensibilizimit të gjitha grave, vajzave për depistimin sa më të hershëm, pra për kontrollin e depistimit sa më të hershëm të kancerit të gjirit dhe jo vetëm të gjirit, në fakt, edhe të kancerave të tjera të gjithë sistemit të riprodhues. Ishte kënaqësi që kësaj radhe ishte Bashkia e Himarës që mirëpriti grupin organizator dhe organizimin e këtij aktiviteti në funksion të sensibilizimit dhe ndërkohë me ndërhyrjen time kemi sjellë këtu në Himar sot makinën lëvizëse të Ministrisë së Shëndetësisë ku gjitha gratë do të kenë mundësi të ekzaminohen, të bëjnë pap testet, të bëjnë teste skrinuese, të bëjnë ekografi. Si mjek ginekolog, kryetari i Bashkisë Himarës Vangjel Tavo ka njoftuar gratë dhe vajzat e Himarës dhe jo vetëm që të bëjnë ekzaminimet falas në qendrat shëndetësore, pasi është më mirë të parandalosh një sëmundje se sa ta kurosh. Me këtë rast, nëpërmjet kanalit tuaj të informoj të gjitha gratë e Himarës, por jo vetëm dhe të gjithë Qarkut të Vlorës, ta dinë që në çdo qendër shëndetësore bëhen ekzaminime falas nga personeli që punon në qendrën shëndetësore dhe do t'u rekomandoja që të gjitha gratë mos hezitojnë, por të shkojnë dhe të bëjnë këto ekzaminime falas në qendrat shëndetësore, pasi është shumë herë më mirë të parandalohet një sëmundje se sa të kurohet ajo, për shumë arsye pastaj që mos i marë probleme kostoje, socioekonomike, etj. Pra, në këtë kuptim, unë dëshiroj edhe njerë të bëjthirje gjitha grave që mos hezitojnë të shkojnë dhe të diagnostikohen kohë për kancerin e gjoksit, të gjirit, apo të qafës së mitrës. Ekzaminimi dhe depistimi i hershëm i kancerave shpëton jetë. Iniciativa e Këshillit të Qarkut me mbështetjen e veçantë të kryetarit Ervis Moçka në sensibilizimin e grave dhe vajzave në muajin e tetorit roz do të shtrihet edhe në të tjera bashki të Qarkut të Vlorës.